Focus është aktiviteti i fotografisë artistike ndërkombëtare që mbledh fotograf nga gjithë bota. Ednor Hoti, apasionant i fotografisë, është përzgjedhur me 3 fotografi në edicionin e 15 të fotografisë. Ai shprehet i kënaqur që fotot e tij janë pjesë e një organizimi të tillë. Fokusin e kom taku para një 3-4 muajve në internet rastësisht, edhe kom pa që është një kompeticion shumë profesional, me ri profesional edhe që matë 15 herë me radhë në Shqipëri, edhe kom apliku. Sot rastësisht e parë që isha zgjedh njëri nga disa fituesit në 2 kategori të aplikimit të cilën kom qupë për 4 kategorive, edhe po i lumë të rëmë si një fotograf amatër që ka veç pasion fotografin, ka gjë interesant me pa vetën mesin e disa fotografëve profesionalë. Hoti tha se fotografinë ka pasion dhe nuk është fotograf, për këtë pasion e bën vetëm përmes telefonit, me shkrepjet e zgjedhura që i poson në rrjetet sociale. Unë veç kom vendosë fillimisht më marë pak më reflektimet e nuj dhe hijet e njerëzve, e masnajnë e tu pa do sanë që nuk që u shishim, po që me një fotografi kanë mujtë më pa ma shumë të disa njerëz që se kanë pa syni, me pa e kom njësë edhe me i shprej pak në për rrjetet sociale dhe tash që shto rrjetet sociale, telefon, fotografi. Pjesëmarrja në këtë konkurs është një rëndësi e veçantë, thot Hoti, e nëse edhe çmimi bëhet pjesë, atëherë kënaqësia është e dyfishtë. Më të hallzu drejtën çmimin veç e fitova si pjesë e çasaj ekspozite që kom kënë dhe konkursit, e nëse veç kom më uzgjedh për çmimi shkon hala ma fantazi. Konkursi Focus ka për qëllim rritjen e cilësisë, konkurrencës, të dialogut pozitiv mbi fotografinë bazuar mbi eksperiencat në botë.